Gjudistët e vegjël Shkodran kanë korur suksesin e radhës. Në turneu ndërkomtar, Bardejov Judo Open 2019 të mbajtur në Bardejov të Slovakis. Ekipi e Shkodran i drejtuar nga treneri Luigi Shkoza, spikati si më i mirë i aktivitetit. Krista Kovaci, Luka Lukaj dhe Kassandra Kovaci ishin përfaqësuesit e Shqipërisë në këtë turne, duke matur forcat me gjudistët më të përzgjedhur nga 12 shtetet e Europës, me mbi 800 ngarues në tapet. Sipas informacione të marrë nga gjudisti i kampioni vllaznisë Luigi Shkoza, që në këtë aktivitet ishte në rolin e trajnerit, bëhet e ditur se figurën më të mirë sportive e ka bërë gjudistja e talentuar Krista Kovaci, e cila duke e konkurruar për kategorinë moshës U19, është pallur kampione peshës së saj deri në 30 kg. Katër ndeshje kishte Krista Kovaci në program, dhe ajo triumfoi mbi kundërshtarët të saj duke merituar vendin e parë, si dhe medaljen e art. Për të theksuar është se gjudistes 11 vjeçare Kovaci ju besua dhe mbajtja e flamurit të përfaqësimit të shtetit shqiptar në këtë garë, çka u prit me shumë emocion nga ana saj. Një figurë shumë të mirë sportive bëri edhe gjudisti Luka Lukaj, i cili konkuroi në kategorinë e moshës 18 vjeçare. Gara e tij është zhvilluar në peshën deri në 66 kg dhe në 6 ndeshje të zhvilluara Lukaj arriti të fitojë 5 prej tyre dhe të humb vetëm një. Kjo humbje ka shkaktuar dhe mos arritje në objektivit për të fituar medaljen e art, por që gjithsesi fitimi i medaljes së bronz është një sukses për këtë gjudist, i cili sistematikisht thuaj se në të gjitha konkurrime ndërkombëtare, ai arrin të futet në zonën e medaljeve. Garuesi i tretë nga ekipi shqiptar ishte Kassandra Kovaci, e peshës deri në 52 kg, e cila konkuroi për kategorinë e moshës 15 vjeçare. Në katër ndeshjet e zhvilluara prej saj, ajo fitoi 2 dhe humbi 2 të tjera, duke u renditur përfundimisht në vendin e 5 të peshës së saj, kështu me 2 medalje, një art të fituar nga Krista Kovaci dhe një bronz të fituar nga Luka Lukaj. Shqipëria renditet mes shteteve më të mira në turne, për të cilën organizatorët në mbyllje të aktivitetit nderuan me diplom trajnerin kuqezi Luigi Shkoza. Pjesë e këtij aktiviteti ishte edhe një trajnim special që organizatorët kishin rezervuar për të gjithë pjesëmarrësit e turneut ndërkombëtar Bardejov Judo Open 2019.